Para funeralit shtetëror në katedralen kombëtare të Washingtonit të mërkurën, trupi i presidentit George Herbert Walker Bush u mbajt për homazhe në hollin e Kapitolit. Vizitorët e shumë qëndruan në radhë të gjata për të bërë nderimet e fundit i shudhëheqësit amerikan, që e kanë karakterizuar si një njeri të qetë, por njëkohësisht me karakter të fortë dhe të guximshëm. Në mesin e tyre ishte një Texan, i cili komentoi për zërin e Amerikës. Well, I'm from Texas and he Jam nga Teksasi. Edhe presidenti ishte nga Teksasi. Një njeri shumë i respektuar, ka bërë gjëra shumë të mira për vendin. Thot ai. Një vizitor nga Chicago thot se media nuk u soll mirë me të kur ishte president. We missed the guy. Do të na mungoj ky njeri për civilizimin e tij. Tani shtypi po thot ishte njeri i shkëlqyer, por jo kur ai ishte president. Në atë kohë nuk u treguaj drejt me të. Ky vizitor nga shteti perëndimor i Maine-it ka qenë ushtarak, tani është në pension. Ai është një hero i luftës, një president i shkëlqyer. Unë kam shërbyer në administratën e të birit, prandaj ndihem mirë që ndodhem këtu. Një vizitor nga Maryland-i thot se ka qenë nxënës në shkollën e mesme kur zoti Bush ishte president. Bush ishte njëri prej presidentëve të fundit të moderuar republikan, thot ai. Mira njerëz bën homazhe këto ditë në rotundën e Kapitolit. Në mesin e tyre pati politikan dhe heronjë të luftës, sikurse presidenti Bush. Senatori Bob Dole erdhi me karrige me rrota për të nderuar ish rivalin e tij në garën për të emëruarin presidencial të Partisë Republikane. Për të dhënë lamtumirën ish presidentit, kishin sjellë edhe qenin e tij Sally. Presidenti Donald Trump dhe zonja e parë Melania bën homazhe për zotin Bush të hënën në mbrëmje. Zoti Trump merr pjesë gjithashtu në shërbesën te katedrala kombëtare.